Autoritetet e Pakistanit po bëjnë përpjekje të mëdha për të ndihmuar rajonin, I cili u godit nga një tërmet I fuqishëm me intensitet prej 7.7 shkallësh. Nga ky tërmet në provincën jugperëndimore të Baluchistanit janë vrarë dhe plagosur qindra njerëz. Autoritetet për situatat emergjente në këtë provincë thanë se 328 njerëz kanë humbur jetën dhe se më tepër se 450 janë plagosur. Nga dridhja e tokës dje pas dite, po ashtu u shkatruan edhe shumë vend banime dhe rrjetet e komunikimeve. Tërmeti shkaktoi lëkundje të fuqishme të tokës edhe në qytetin Karachi, që është 250 km larg epiqendrës, dhe u ndje edhe në kryeqytetin e Indis New Delhi, 1200 km larg. Ai krijoi edhe një ishull që nuk ekzistonte më parë me përmasa të vogla në bregdetin e Pakistanit.